Nëse të gjithë do të silleshin siç Greqia po sillet për Fredi Belerin, bota do të ishte e tmerrshme. Me këtë qëndrim, raportuesja e Parlamentit Europian për Shqipërinë Isabel Santos kritikoi blokadën që Athina I vendosi Tiranës në Bruksel. I deeply sorry that kind of Jam thellësisht e keqardhur për këtë lloj deklarate nga Greqia. Është një çështje që është në proces gjyqësor. Nëse të gjitha vendet do të fillonin të sankciononin vendet e tjera apo Then to give that kind of statement. Të bënin të tilla deklarata ku is facing a judicial process. Kur një shtetas I tyre përballet me një proces gjyqësor në një vend tjetër, atëherë bota do të ishte e tmerrshme. Santos vlerësoi reformat e bëra nga Shqipëria, sidomos bilancin e spakut, por kërkoi që këto reforma të mos ndalojnë dhe të mos mizotërojë debati politik. Momentum nuk është pra momenti për të thënë e ka fajin njëri, e ka fajin tjetri, e kështu me radhë. Ajo çfarë është e rëndësishme të theksohet është që ende jemi në kohë për të ndërtuar konsensus për këtë reformë dhe për të ecur përpara me reformën në fjalë. Dhe në qoftë se kjo reformë nuk është e mundur, të gjithë do të kenë faj për këtë. Raportuesja e Parlamentit Europian Mendon se në disa sektor, vendi mund kishte ecur më mirë. No. Jo. Steps back, no. Hapa pas, jo. Sometimes. Por, në njëherë. It would be good to have a better performance. Do t'ishte mirë që të kishte një performancë më të mirë. Ja pse. Asking to the political actors. U kërkoj aktorëve politik që t'i lënë më janë egot e tyre dhe të përqëndrohen të kajo që ka është vërtet e rëndësishme për vendin. Vendi do të japë shumë më tepër. But much more. Shumë më tepër. Parlamenti Europian thotë se do të ndjek me vëmendje zbatimin e ligjit të ri për zonat e mbrojtura.